Önder Uğur bir seyahat. Prezidenti Republikës Kosovës, Zonja Rosa Osman Sandriu, dhe dua t'i uroj mirëseardhje në Republikën e Kosovës, komisionerit të BE-s për fëqinësi dhe zgjerim, zotit Oliver Varheli. Si që dini, për popullin e Kosovës, bashkimi evropian nuk është thjesht një aspirat a fatgjate, por është një vendosmëri shumë dekadshe e udhëhequr nga vlerat demokratike dhe liridarse. E ndonë se ka ende shumë punë për të bërë, përkushtimi ynë për të ndërmarë të gjithë hapat e nevojshëm për të ofruar vendin tonë në raport me bashkimin evropian mbetet i palëkundur. Në këtë frym, edhe aplikimi i Republikës së Kosovës për antarësim në bashkimin evropian është një rikonfirmim i këti angazhimi dhe i punës son të qëtë detshme, e mbi të gjitha është rikonfirmim i orientimit tonë euroatlantik. Këtë angazhim, Kosova po e vërteton vazhdimisht, jo vetëm në fjalë, por me rezultate konkrete të cilat tani më janë njohur ndërkombëtarisht, duke forcuar çdo ditë demokracinë dhe sundimin e ligjit, si dhe duke bashkërenduar në tërsi pra 100% politikën e saj të jashtme dhe të sigurisë me atë të bashkimit evropian. Vendi ynë që nga fillimi i luftës brutale të Rusisë kundër Ukrainës ka qenë plotësisht e bashkërenduar me BE-n, edhe sa i përket sanksioneve kundër Rusisë, si dhe duke mbështetur popullin ukrainas nëpërmjet programeve të ndryshme. Në këtë drejtim, Kosova do të vazhdoj të qëndroj për krah aleatëve dhe partnerve të saj në Evropë e më gjerë, për të bërë çmos që të vazhdojmë përpjekjet tona të përbashkëta për ta mbrojtur demokracinë, lirinë dhe vlerat që na bashkojnë. Si që dini, sundimi i ligjit nuk është vetëm prioritet në letër për institucionet e Kosovës, është prioritet për gjithë popullin e Kosovës dhe si tillë mbetet edhe në krye të angazhimit tim si president e Republikës. Andaj me që sot do t'i bashkoheni institucioneve tona për ta filluar zyrtarisht edhe programin për çështjet brendshme BE Kosovë, ju shpreh mirënjohjen tonë Bashkimit Evropian për përpjekjet në këtë drejtim se dhe për mbështetjen prej 6.5 milion euro shtesë në mbështetje të përpjekjeve tona për sundim të ligjit. Angazhimi ynë për ta forcuar policinë dhe institucionet tjera ligjzbatuese dhe për të arritur të ngrisim nivelin e profesionalizmit, të pavarësisë dhe integritetit në sistemin e drejtësisë janë të jetë të rëndësishme dhe prioritete për institucionet tona, jo vetëm për shkak të rrugës sonë drejt BE-s, por sepse është gjëja më e duhur për qytetarët tonë, sepse vetë qytetarët pa dallim do të përfitojnë nga praktikat më të mira evropiane. Në këto përpjekje të përbashkëta, BE-a ka përkushtimin tonë të plot, prandaj mirëpresim iniciativa të ngjashme edhe në vazhdim, përfshirë këtu edhe bashkëpunimin e ngushtë me Eurojust, me Europol dhe agjencitë tjera përkatëse të zbatimit të ligjit në BE. Si që dini pas vonesave të gjata dhe të padrejta, nga januari vitit e ardhshëm, përveç mundësis për udhëtim të lirshëm në zonën Schengen, Kosova do tjetë më afër BE-s duke forcuar kështu edhe bashkëpunimin ekonomik, shkencor, akademik e në shumë fusha të tjera, me që më në fund do të hyjë në fuqi edhe vendimi për liberalizimin e vizave. Ndërkaq në anën tjetër, Republika Kosovës përgjatë muajve të fundit ka ndërmarë hapa vendimtar për ta sjellë Kosovën më afër bashkimit evropian. Siç e përmenda më parë, kjo është udhëhequr nga vullneti i popullit ton dhe përcaktimi ynë për të ardhmen dhe për vlerat të cilat na bashkojnë. Andaj mbes me shpresë që ky angazhim të jetë po aq proaktiv edhe nga ana e partnerëve tanë evropian dhe që politika e zgjerimit të shihet edhe si mundësia e vetme për një Evropë të tërë të lirë e në paqe. Faleminderit edhe njëherë për vizitën tuaj. Ne do të vazhdojmë bashkëpunimin ton të ngushtë në të mirë për të gjithë qytetarët e Kosovës, pavarësisht etnisë, religionit apo backgroundeve tjera, dhe për projekte të cilat do të afrojnë edhe më tej Republikën e Kosovës drejt aty ku e kemi vendin, e për çka kemi kontribuar që një kohë të gjatë, pra drejt bashkimit evropian.